nderuar kryetare zonja Sula, i nderuar zoti Mirak antari autoritetit, të nderuar përfaqësuesi institucioneve ndërkombëtare, të nderuar drejtues policisë shtetit dhe të autoritetit. Më lejoni që në këtë ditë të nënshkrimit marrëveshjes bashkëpunimi midis policisë shtetit dhe autoritetit për informim mbi dokumentet e sigurimit shtetit, të shpreh edhe një herë dashurinë e drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit për një bashkëpunim të vazhdueshëm me autoritetin për informim. Sigur se dihet, kjo institucion është krijuar në vitin 2015, por me ndryshimet e ligjit për të drejtën e informimit për dokumentet e ish-sigurimit të shtetit, ligji numër 114 i vitit 2020, autoritetit i ushtua dhe funksioni i bashkëpunimit me institucionet shtetërore, qendrore dhe vendore për procesin e identifikimit dhe rikuperimit të trupave të atyre që u zhdukën ose u ekzekutuan gjatë komunizmit, si dhe për marrjen e masave për të mbrojtur dhe ruajtur në mënyrën më të përshtatshme në vendet që janë aktualisht apo do të identifikohen si vend vallime. Veprimtaria e policisë shtetit është fokusuar në parandalimin, zbulimin dhe hetimin e veprave kriminale. Për këtë arsye ajo është e përfshirë që në fillim të procesit të gjetjes së trupit të një dëshmuari, si në rastin e marrjes kallëzimit apo vënjes në DNI nga familjarët e viktimave, apo edhe në rastin e zbulimit të vendodhjes së trupit të zhdukurit për ndërmarrë veprimet e duhura dhe timore në zbatim të funksioneve të saj, parashikuar në ligjin për policinë e shtetit, si dhe në kodin e procedurës penale. Detyrimi i policisë shtetit për të bashkëpunuar në këtë proces buron dhe nga ligji nr. 83 i vitit 2018 për ratifikimin e marrëveshjes së bashkëpunimit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Komisionit Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur, ICMP, ku policia e shtetit cilësohet si një nga institucionet kryesorë për të angazhuar në zbatim të kësaj marrëveshje. Jam informuar nga kolegët që kanë mbajtur bashkëpunim se nga autoriteti janë kryer mjaft aktivitete si takime, ekspozita, është prodhuar udhëzuesi për familjarët e të zhdukurve në komunizëm, vizita studimore, seminare dhe konferenca, edhe me institucionet e tjera ndërkombëtare si ato të Bashkimit Evropian ose BE, ambasada zviceriane, Instituti i Kujdesit të Polonisë e tjerë, në të cilat nga drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit kanë marrë pjesë drejtues strukturave të saj në kuadër të projektit ICMP, AIDSSH, rritja ndërgjegjësimit publikut për drejtësinë tranzicionale dhe pajtimit të zhdukurit në komunizëm, të mbështetur nga Bashkimi Evropian për të ardhur deri në këtë moment ku jemi sot. Qëllimi i kësaj marrëveshje është mbrojtja e të drejtave të anëtarëve të familjeve të personave të zhdukur gjatë periudhës komuniste në Shqipëri midis viteve 1944 dhe 1991, duke u siguruar vendodhjen e të zhdukurve dhe rrethanat e zhdukjes tyre, pas hetimit në mënyrë efektive, si dhe insert çështje të tjera për të shkuar drejt së vërtetës, për cilat policia e shtetit ka dhe do plotësoj çdo detyrim. Në përfundim, theksoj se drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit, referuar në 2 ligjit 108 vitit 2014 për policinë e shtetit e ndryshuar, ku përcaktohet misioni i saj, duke vlerësuar kapacitetet aktuale të strukturave të policisë së shtetit, nëpërmjet strukturave qendrore dhe vendore të saj, do të vendosë në dispozicion të ekipit që do të merret me procesin e gjetjes dhe zhvallimeve, specialist policisë shkencore, specialist për hetimin e krimit, ndihmë specialist policimit të komunitet, si dhe shërbimin e patrullës përgjithshme, të cilat do të garantojnë rendin dhe sigurinë gjatë këtij procesi. Shpres plot se bashkëpunimi shumë i mirë me AIDSSH, ICMP, institucionet e tjera vendase dhe ndërkombëtare do të maksimalizojnë kontributet e të gjithë aktorëve me qëllim që së bashku të kontribuojmë për këtë çështje kaq të rëndësishme. Ju faleminderit. Nderuar drejtor, në anë dhe të nderuar kolegë, qoftë nga trupa e policisë, qoftë nga autoriteti, njëkohësisht dhe shoftu dhe pjesëmarrës nga ICMP, nga OSBE, dhe vjen mirë që kjo marrëveshje sot ka gjallur interes të gjerë. Unë ju falenderoj nga zemra, juve dhe gjithë trupën tuaj që ka qenë me një hap me ne në shqetësimet që ne patëm në përgjigje të kërkesave të individëve të ndryshëm familjar, të cilët kishin pjesëtar të familjes tyre ende të pagjetur nga periudha e komunizmit. Ju tashmë jeni në dijeni që ka një konvent ndërkombëtare për mbrojtjen e ndajzhdukjeve me forcë, të cilën Shqipëria e ka ratifikuar në vitin 2007 dhe për të cilën Shqipëria dhe raporton çdo vit në grupin punus në OKB. Ne jemi ndeshur me kërkesat e familjarve, jemi munduar të bëjmë maksimumin që t'i qartësojmë fatin përmes kërkimeve arkivore, po njëkohësisht është parë udhës që çështjet e tilla kaq komplekse dhe të vjetra, të bartura, të kenë bashkëpunimin jo vetëm tuaj, por dhe institucioneve tjera të zbatuese për të cilat ne po punojmë.
disa ndryshime ligjore që ligjvënësi bëri në vitin 2020, përcaktuan qartë përkufizimin e çdo kujt në komunizëm dhe rolin e institucionit tonë si një port ku familjarët trokasin dhe dëgjejnë jo vetëm përgjigje për kërkimet arkivore, që është detyra primare, po njëkohësisht edhe një lloj lehtësimi në bashkëpunimin e tyre, në presionin e tyre për institucionet e tjera, duke ditur që kjo është një çështje që prek shumë institucione. Autoriteti nuk ka tentuar asnjëherë të mbivendoset me detyrat funksionale që ka çdo institucion. Ajo që ne kemi objektiv në këto kohë është që bashkëpunimi mes institucioneve mos pengohet, që qytetarët mos zvariten derë më derë pa e gjetur gjuhën, por punën e institucioneve shtetërore ta përmirësojmë, ta lehtësojmë deri në përgjigje të plot të qartësimit të fatit, rrethanave të vdekjeve, gjetjes së vendbarimit, pse jo gërmimit të identifikimit përmes ADN-së. Ligjvënësi ka qenë i vëmendshëm ndaj nevojave, ka dëgjuar kërkesat të institucionit po dhe të familjeve, ka ndërtuar një partneritet serioz me ICMP-n përmes një ligjit posaçëm ku hallka e munguar e përcaktimit përmes ADN-së, identifikimit përmes ADN-së është tashmë zgjidhur. Ne shpresojmë shumë që këtë kapacitet institucionet tona përmes edhe marrjes ADN-së së eshtrës që ka qenë një gjë e vështirë ta përmbushin dhe unë e di që po bëhen hapa për ta përmbushur edhe këtë hall, por deri në ditën që kjo nuk është përmbushur akoma, ICMP-ja përmes edhe ligjit të marrëveshjes bashkëpunimit që parlamenti ka miratuar është aty për të ndihmuar gjithve ne që identifikimi përmes metodave më shkencore të jetë i mundur. Ajo që unë vëre me kënaqësi sidomos mbas kësaj marrëveshje është që ju përdoret gjuhën e të drejtave të familjarëve. Mua më pëlqen shumë sepse është një drejtë e familjarëve që sado kohë këtë kaluar të kenë të qartë se çfarë ndodhet me familjarën e tyre, përsa kohë trupi është i fshehur dhe fshehjen e ka bërë shteti, e asaj kohë. Ky shteti tanishëm është një shtet që është më njerëzor dhe ju dëshmuat që policia e shtetit sot ka marrë tipare më njerëzore, po i dëgjojnë qytetarët dhe nuk po i diskriminon viktimat e komunizmit nda viktimave të zhdukjes pas komunizmit, sepse fund-fundit dhe ata janë njerëz, kanë të drejta të njëjta, të barabarta dhe nuk duhet të ndihen të neglizhuar ose të nëpërkëmbur. Jam shpres plot që së shpejti qeveria do të marrë në konsiderat një vendim të kështetë ministrave që do të organizoj mirë koordinimin me institucioneve. Është një dokument politik që po punohet tashmë me pjesëmarrjen e partnerëve ndërkombëtar të çmuar dhe konsulencës më të mirë në vend. Dhe së shpejti do të kemi dhe një konsultim publik për sa i përket këtij akti që qeveria do ta kalojë. Ka ana jon, unë kam kolegët e mi të nderuar, ne ndjejmë presionin, shohim ndimin e njerëzve, shohim që për ata nuk kanë mbaruar diktatura për sa kohë çështjet e tyre nuk janë zgjidhur akoma për familjarët e vet, kështu që do bëhet çmos që detyrat që na përcakton ligji, edhe nga aspekti ligjor, po edhe nga aspekti institucional dhe njerëzor, të kryhen më së miri. Faleminderit dhe shpresoj për një bashkëpunim sa më të mirë. Thank you.